Fillova me lexu shumë për ankthjen, simptomat e tij, si shfaqet, pse vjen, edhe u vedisova me një fjalë. Edhe tani fillova edhe me ligjërata islame, dëgjoja shumë për qëllimin e ankthit, depresionit, edhe u binda ndaj Zotit. Fillova me fol namazin, mu lehtësu ekstrem shumë. Mas 2 vite namaz edhe mbulova, mu lehtësu shumë, edhe i thash, lam të mirë, unë jam ma i fortë se ti edhe. Gjatë kohës që ti ke qenë në depresion, do me thonë që tu ka shpash depresioni, ti nuk ke qenë mbuluar. Jo, absolut. Edhe pastaj është kjo si lloj thirrje për mu mbulu edhe me të udhëzu Zotin më shumë? Po, është shumë e vërtet, se me Allahun nuk janë, s'ki frikë, s'ki depresion, nuk ki shqetësim, kjo është shumë e vërtet. Po, nuk kam ditë, s'kam ditë me menaxhu, s'kam ditë që po ndodhë me mu, s'kisha njohuri për këtë ankthjen çka është, edhe kam vujt kaq shumë.